njënda historit më të shënuara të suksesit të këtij shteti dhe politikë shtetit. La produzione di cannabis è tornata in grande stile in Albania. Dall'anno scorso c'è stato un aumento esponenziale di oltre il 1200%. E ne kemi vetëm një dy. Mos dëgjojmë askënd. Oltre il 1200%. Mos lidhu sasia e Baltës. Nëpër media. Il 1200%. O po vita që duhet çdo ditë të shpit, të shpit. Il 1200%. Ti jeni me në shashin në fshati juaj. Got me the story.